Keni kërkuar konkretisht nga OSBL? Në mbledhjen e sotme të këshillit politik, opozita e bashkuar bëri qartë qëndrimin e saj në lidhje me ruajtjen e koalicioneve zgjedhore siç janë sot në kodin zgjedhor, një çështje që ka funksionuar për 17 vjetësh pa asnjë problem dhe nuk ka asnjë rekomandim kundër koalicioneve dhe për hapjen 100% të listave të kandidatëve në zgjedhjet e ardhshme. Ajo që kërkon opozita është që zgjedhësit të kenë të drejtë që të zgjedhin, të përcaktojnë ata kush do të jenë deputetët në parlament dhe po kështu zgjedhësit të kenë të drejtë të votojnë partinë që duan ata. Dhe koalicionet me listë përbërës, siç janë sot, e lejojnë këtë mundësi. Ajo që kërkon majoranca është tu hej zgjedhësve mundësinë që të kenë lista 100% të hapura për kandidatëve, por t'i ketë pjesërisht të mbyllura dhe gjithashtu tu heq mundësinë zgjedhësve që të zgjedhin lirisht partinë politike që ata duan. To janë qëndrime diametralisht të kundërta në parimet që ka kushtetuta dhe procesi zgjedhor mbi bazën e marrëveshjes së 14 janarit, e cila është themeli i punës dhe funksionimit të këshillit politik, ne për çështje që nuk kemi dakordsi, sipas asaj marrëveshje, kemi të drejtën që t'i drejtohemi ose be odirit për të dhënë opinion për çështjet ku nuk gjendet konsensusi. Dhe bëm këtë propozim i cili u refuzua nga përfaqësuesi i majorancës. Ai shprehu qartë qëndrimin që nuk është dakord të marrë opinionin ose be odirit. Ne i japim kohën që të reflektoj dhe jemi gati që nesër të nënshkruhet kjo kërkesë e përbashkët dhe po nesër të vazhdoj puna për hapjen 100% listave dhe për gjithë çështjet e tjera. Është vërtet skandaloze që një vend si Shqipëria dhe që ka marrë përsipër drejtoi ose beu dirin, është drejtuesi i radhës, bllokon dhe refuzon, bllokon pra çdo komunikim me OSB Odiri. Së dyti, sikurse besoj patët mundësi të andiqni nga zoti Gjiknuri, majoranca erdhi në mbledhje e komisionit me qëllime shumë të përcaktuara dhe skandali më i madh është që në komision erdhi pa pasur asnjë draft ligjor për këtë çështje, ndonë si janë vetë po ata që kanë propozuar këto ndryshime të një anshme kushtetuse. Së treti, situata është akoma më skandaloze, pasi ndërkohë që të mostrojnë një të ashtuquetur preokupacion për të ecur shpejt, e qajnë nga opozita se po i vonon, kërkesës tonë për të vazhduar punën me çështjen tjetër, se dy çështje ishin në tavolinë, pra për hapjen listave 100%, jo pjesë-pjesë dhe në mënyrë mashtruese, sikur se kanë propozuar, refuzuan që të vazhdojnë diskutimin e tyre që nesër. Refuzimi lidhet me bllokimin që ata i bëjnë punës së Këshillit Politik, me zgjedhjet e njashme dhe fakti që s'ka nevojë për komente, që këta nismëtar kaq të zjarrt të këtyre dy ndryshimeve kushtetuese, nuk kishin asnjë draft të vetë, pasi ishin pala që i kërkuan dhe ishin iniciator të këtyre ndryshimeve. Përfundimisht do doja që të mbetet në rekordet tuaj dhe të opinionit publik shqiptar që vendi Shqipëria që drejton OSB Odiri bllokon komunikimin me OSB Odiri dhe bëhet shembull i standardeve të njëanshme, të papranueshme për asnjë vend antar të Bashkimit Evropian apo kandidat për antarës si që Shqipëria, duke përbër precedentin më të turpshëm në historinë e Shqipërisë të pluraliste. Zoti Gjiknuri, Gjiknuri tha se i shlën për reflektimin e ndryshimeve kushtetuese në kodin elektoral. Nëse majoranca shkon e vetme në ndryshimet e reja që do t'i bëjnë koalici, do të jetë qëndrimi që do të mbajmë opozita. Afata që vendos majoranca për veten e vetë, por jo në interesin e zgjedhjeve shqiptar, janë problemi i saj.
Ky këshill politik nuk është këtu për të bërë fasadën e mazhorancës. Kemi një kushtetutë e cila është ndryshuar për vetëm një javë në Korrik. Dhe po kështu duan që sistemi zgjedhor të mbyllet pa asnjë diskutim brenda 2 javësh, ndërkohë që propozuesit e ndryshimeve, siç e tha dhe zoti Vasili, sot erdhën dhe than për turpin e tyre që nuk kanë një draft. Kjo ose është një gënjeshtër, ose është një mungesë serioziteti absolut. Partia Demokratike, opozita e bashkuar, e ka shumë të thjeshtë çështjen. Koalicionet janë sot në kodin zgjedhor dhe nuk ka nevojë që të draftohet, funksionojnë perfekt me çdo lloj sistemi zgjedhor, janë pjesë e sistemit politik prej 17 vitesh dhe janë në nenin 96 të kushtetutës. Sot në nenin 96 koalicionet para qeveritare, pra zgjedhore, ekzistojnë sot në nenin 96 dhe nuk kemi ç'të shkruajmë. Në kod zgjedhor gjithashtu janë të mirë shkruara formula për shpërndarjen e mandateve, të cilën Komisioni e Venecias e bën fare të qartë që nuk duhet ndryshuar më vonë se një vit para datës zgjedhjeve, është dakordsuar në paketën e 5 qershorit. Pra për ne kjo pjesë është e mbyllur. Meqë nuk kemi dakordsi dhe meqë janë ata që duan sjellë një sistem ndryshe nga ai që ekziston sot për shqiptarët. Ai sistem që sot u garanton shqiptarve listë hapur të partive politike, pra të zgjedhin në mënyrë të veçantë cilën parti ata duan, ata duhet të, për propozimin që bëjnë dhe mos dakordsinë që kemi, bashkë me ne t'i drejtojmë një kërkesë ose bëjë odirit. Ndërsa, për në vazhdim të pyetjes tuaj, për sa i përket listës së hapur 100%, për ne kjo shumë e qartë, shumë e thjeshtë, ata bëjnë propozimin dhe në momentin që sjellin listën e hapur 100%, nuk ka fare nevojë të zgjatemi, mund të mbyllet edhe brenda 2 ditësh kjo si çështje, pa humbur kohë fare. Kështu që duke firmosur nesër bashkarisht të shkres, gjithashtu po nesër fillon puna pa humbur kohë për hapjen e listave 100%, që të jetë çdo gjë, pra sistemi zgjedhor të jetë në interesin e zgjedhësve shqiptar dhe jo në interesin e kryeministri që ka hallin si të humbas sa më pak. Por pragun elektoral dhe dy çështjet e tjera do sillni në një propozim zoti Bylykbashi? Kjo është një çështje e diskutueshme brenda kornizës. Nuk ka asnjë pozicion të rëndësishëm për sa na përket ne. Nuk ka qenë as edhe në të shkuar një çështje e pazgjedhshme. Ajo që ne duhet pa humbur kohë është të bijem dakord për çështjet themelore. Ruajm koalicionet kështu siç janë, që zgjedhësit kanë mundësi të zgjedhin partitë dhe hapim listat 100% që zgjedhësit kanë mundësi të zgjedhin kandidatët. Mbas kësaj, çdo gjë tjetër është e thjeshtë, është vetëm teknike. Faleminderit. Po falni edhe diçka tjetër shumë të rëndësishme. Gjithçka sot që është diskutuar apo më thjesht është debatuar, respektonte nga ana e opozitës bashkuar pik për pik marrëveshjen e 14 janarit, e cila qartëson më së miri që kur palët kanë distanca të caktuara, aq më tepër kur ka vendime të njëanshme, flagrante si opozitës drejtohen ose Beodirit, dhe dyta respekton pik për pik 5 qershorin. 5 qershorin i cili është përshëndetur nga gjithë, ndonëse nga përfaqësuesi i Partisë Socialiste, pati edhe një mashtrim skandaloz ku u shpreh që ose Beodiri nuk i kishte përshëndetur këto ndryshime, kur është në rekordet tuaj që kjo kishte ndodhur. Pra, e gjithë strategjia e bllokimit komunikimit në SBR, e bllokimit të ecjes përpara me listat e hapura, e bllokimit të adresimit të çështjes tjetër kushtetuese është një strategji bllokuese për të ecur me idenë e çmendur të faktit kryer. Duhet jeni të bindur që shkelja e 5 qershorit dhe logjika e faktit kryer janë përgjegjësi shumë të rënda, të pakapërcyeshme të një majorance që po ecën marrëzisht drejt një humbje të sigurt dhe drejt një toke të minuar lidhur me çështjet zgjedhore dhe me themelin e demokracisë që është vota e lirë dhe e ndershme, ku mundësia qytetarit të zgjedh kandidatin që do dhe partinë që do janë dy principe të shenjta e të patjetërsueshme që nuk ka asnjë marrëveshje e një anshme e Partisë Socialiste me këdo që ajo gjen për qark që mund t'i shkel. Faleminderit.
pas një mirë. Ka të mirë.